Bismillahirrahmanirrahim. Në vazhden e këshillave që kanë të bëjnë me problematika të ndryshme në familjen tonë, e sidomos në komunikimin e prindve me fëmijët e tyre, e ani të lexoj përpara durve tuaja dhe të vendos në vëmendje të gjithë secilit për jush një ngjarje shumë interesante që e regjistrojnë librat e historisë islame dhe që ka të bëjnë me bashkëbisedimin e një djali të vogël i quajtur Tajfur ibn Isa, ose i njohur ndryshe si Ebu Yazid al-Bastami, një prej asketëve dhe dietarëve dhe njerëzve të mëdhenj të shekujve të shkuar, në komunikimin e tij me babën e tij. Teksa mësonte hifzin e Kur'anit, pra mësonte përmendsh Kur'anin, lexoi ajetin e parë të surës El-Muzammil. El-Muzammil është njeriu i mbuluar. Dhe është pikërisht pejgamberi on alayhi salatu wasalam, i cili natën kur ju shpall ikraja e famshme, nga gjendja që përjetoi në atë natë të paharruar, erdhi në shtëpinë e tij dhe kërkoi që të mbulohej sepse kishin kapë eset, ishte në frikë, ishte në një gjendje të papërshkrueshme. Fa Allah azza wa jalla i drejtohet dhe i thotë: "Ya ayyuhal muzammil", o ti i mbuluar, "qum al-layla illa qalila". Do thënë ngrihu dhe falu natën ose një pjesë të saj. Dhe kur Ebu Yazid Bastami e lexoi këtë ajet kuranor dhe mësoi përmendsh, erdhi te Kiati dhe i tha: "O bab, kush është ky personi që i drejtohet Allahu azza wa jalla dhe i thotë o ti i mbuluar, pra fale natën, pra fale e namazin e natës dhe kaloje një pjesë të mirë të natës duke u fal." I tha: "Është pejgamberi alayhi salatu wasalam." I tha: "O bab, po ky urdhër kuranor a është për pejgamberin apo për të gjithë ne?" I tha: "Jo. Kjo është vetëm për pejgamberin alayhi salam dhe Allah azza wa jall i drejtohet atij në mënyrë specifike." Dhe djali vazhdoi rrugëtimin e tij në mësimin e Kur'anit dhe mriti tek ajeti 20 i surës Njeriu të mbuluar, ku Allahu azza wa jall i drejtohet pejgamberit alayhi salatu wasalam duke i thënë: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu." Deri në fund të ajetit, që do të thotë se Zoti yt e din shumë mirë se ti i fal 2/3 e natës, nga njëherë dhe gjysmën, ose 1/3 dhe një pjesë e atyre që janë me ty, pra sahabët. Dhe djali erdhi përsëri tek baba dhe i tha: "O bab, po ti më the se ky është urdhër vetëm për pejgamberin alayhi salam, ndërsa këtu përmenden edhe një grup njerëzish me pejgamberin." I tha: "Po janë sahabët." I tha: "O bab, po a ka hajër në lanjen masdore të veprimit të asaj që vepronin pejgamberi dhe sahabët e tij?" Dhe më thënë, kjo çështje nuk qenë ka vetëm për pejgamberin alayhi salatu wasalam, por qenë edhe sahabët, dhe më thënë, kjo është urdhër për krejt besimtarët. I tha: "Të vërtetën the o bir." Dhe nga ajo natë, baba i Ebu Yazidit nisi të falte namaz nate. Një natë prej netëve, djali u zgju nga gjumi dhe i tha: "O bab, çfarë po bën?" I tha: "Po fali namaz nate." I tha: "Po pse nuk mëson edhe mua me u ngrit, me marr abdes dhe me u fal bashkë me ty?" I tha: "Flej o bir, se ti je i vogël. Ke kohë për ta mësuar këtë." I tha: "Po mirë, nesër kur të vinë në ditën e gjykimit dhe njerëzit të dalin të gjithë përpara durave të Allahut azza wa jall, për t'u pa veprat e tyre, deri edhe vepra më e vogël do të ketë një peshë shumë të madhe tek Zoti i gjithësisë. Unë do t'i them Zotit tim që unë u ngrita për t'u fal natën, siç e ke urdhëruar pejgamberin tënd, siç kanë vepruar dhe sahabët e tij. Mirë, po baba im më tha: "Flej se je i vogël. A dëshiron ti që të ndodhë një gjë e tillë?" I tha: "Jo, bir, eja të mësoj." Dhe e mësoj të birin dhe nga ajo kohë ai nuk e la namazin e natës, derisa arriti në një grad prej gradëve më të larta të përkushtimit dhe devotshmërisë. Ndalemi këtu paksa edhe e përfundojmë këtë ngjarje dhe kthehemi në realitetet tona të përditshme. Pyetja që duhet me i shtru dhe me i drejtu njëri tjetrit është se a kemi ne një orë të posaçme, një ditë të posaçme, një moment të caktuar gjatë javës tonë, gjatë muajit tonë, ku ulemi dhe komunikojmë dhe flasim me fëmijët tanë, dhe flasim rreth vlerave, rreth besimit, rreth traditave tona, rreth qytetarisë tonë, rreth tabanit tonë, rreth familjes tonë, rreth asaj ku duhet të jenë fëmijët tanë, që përballen çdo ditë e më tepër me frymra të çuditshme të ateizmit, të çturjes morale, të lirisë së pa kontrolluar, të një degradimi, sidomos e vajzat,
pra këto thirrjet ekstreme drejt feminizmit të çthurur, drejt largimit nga gjiri i familjes, drejt daljes në jetë si e pavarur, siç shohim në perëndim. Ju kam thënë një herë që prita një grup studentësh nga Danimarka dhe teksa bashkëbisedoja me ata, më tregonin se ishin një grup të rinj që kishin dalë në jetë, pra kishin kalu pragun e të 18-tave dhe tashme ishin të pavarur nga familjet e tyre. Madje dikush prej tyre më thotë që në momentin kur jam bërë 18 vjeç, kam dalë nga shtëpia, nuk kam pas as pare me vete, por kam filluar jetën time, jam lodh, jam rrobat, tash jetoj në një fshat larg familjes sime. Po ashtu një vajzë e re në Islam nuk është kështu. Në Islam njeriu nuk pjeket kur bëhet 18 vjeç. Në Islam djali dhe vajza mësohen për të bërë përgjegjës për veten e tyre në momentin që hynë në moshën e pjekurisë në marrëdhënie me Zotin. Mirë, po pjekuria në marrëdhënie me Zotin nuk do të thotë largim nga familja dhe distancim nga gjiri familjar, ose shkputje e marrëdhënieve me baben dhe me nanën. Jo, marrëdhënia e fëmijës me prindin është e përhershme deri në frymën e fundit. Marrëdhënia e prindit dhe fëmijës me njëri tjetrin është marrëdhënie e shenjtë në Islam. Këtu nuk ka që vajza e jon apo djali i jon ka arritur në një moshë të është i Zoti i vetes. Patjetër, ne i nxisim fëmijët tanë me u bë i Zoti i vetes, pra me njek thirrjen e Zotit në jetë, me u bë njëri i aftë, mos me kenë parazit. Mirë, po jemi për herë bashk dhe e mbështesim njëri tjetrin dhe e këshillojmë njëri tjetrin dhe përpiqemi me e ruajt djalin dhe vajzën tonë nga devijimi dhe çthurja. E nëse bota po rrshet drejt degradimit, të themi po të shkojmë se kështu thot bota, jo, nuk shkojmë kështu. Pra nuk ecim në mënyrë të verbër, sepse jemi njerëz elitar. Dhe elitave nuk ju imponohet ullumi i rutinave të përditshme të dashurit e mi. Atëherë, duke u kthyr tek ngjarja e Sidi Ebu Yazid Bastamit, marrim një mësim shumë të madh për jetën tonë, për komunikimin tonë me fëmijët tanë dhe për përgjegjësinë që kemi para durve të Zotit për edukimin e fëmijëve tanë. Të jemi të vëmendshëm e të jemi të kujdesshëm, sepse koha kalon dhe përgjegjësitë sa vijnë edhe rriten. I lutem Allahut Azza wa Jall të na bëjnë prej atyre që jetojnë me faqe të bardhë dhe edukojnë brezni me faqe të bardhë për tu përhap e mira dhe bardhësia në shoqërinë tonë sa të jetë jeta dhe për ta mbrojtur dhe për ta ruajtur shoqërinë tonë dhe familjen tonë nga degradimi dhe shturja dhe ajo çfarë reklamohet çdo ditë drejt prishjes dhe shpërbërjes së vlerave. Allahu ju dashur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.